A një report ka mundur të siguroj pamjet e momentit arestimit të 5 personave të dyshuar si pjesëmarrës në vrasjen e biznesmenit Aurel Zenga. Vrasja kjo e ndodhur 2 net më parë në lagjen Alidemi në Tiranë. Pamjet që shihni i përkasin operacionit të forcave RNA, të realizuar në Golem të Durrësit, në zonën e njohur si Kali i Trojës, ku 5 personat pas atentatit ndaj Zengës ishin fshehur në banese po planifikonin arratisjen nga Shqipëria. Në pamje duket edhe personi me tuta gri i cili ka dorën e fashuar, dhe ky sheta sipas zbuve të Tiranës dyshohet të jetë plagosur gjatë shkëmbimit të zjarrit, ku mbeti i vdekur Aurel Zenga. Ndërsa nga hetimet e kryera deri më tani sipas drejtorit të policisë së qarkut Tiranë, zotit Ardian Çipa, rezulton se shkak kanë detyrimet financiare që palët kishin midis tyre. Policia e Tiranës në bashkëpunim të ngushtë me policinë e Durrësit dhe forcat speciale RNA, më datë 26/4/2014 rreth orës 24, bën të mundur kapjen në afërsitë vendit të quajtur Kali i Trojës në qytetin e Durrësit të autorëve të dyshuar të vrasjes me armë zjarri të ndodhur më datë 25 prill 2014 në rrugën Alidemi. Ndërkohë po punohet për kapjen e shtetasit Edison Kajtazi. Të gjashtë shtetasit arrestuar pritet që të hënën të dalin para dhomës penale të gjykatës së Tiranës për të njohur me masën e sigurisë dhe akuzës që rëndon mbi ta vrasje kryer në bashkëpunim, moskallëzim krimi si dhe armbajtje paleje.